Përshëndetje të dashur miq, të mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku me disa receta të reja, dhe sot kam vendosur që të sjell për ju recetën e pogaçeve. Pra pogaçet tradicionale, ashtu siç janë gatuar nga gjyshet tona, por me një kthesë të vogël. Do bëjmë disa ndryshime të vogla për t'i përshtatur ato për t'i bërë pak më të buta. Vazhdojmë tani që ta përgatisim brumin e pogaçeve. Në këtë recetë do kemi nevojë për jogurt ose për dallt. Në total masa që unë po përdor janë 500 ml jogurt pra ose dallt. Duhet të jetë në temperaturë dhome dhe termosën e jogurtit e shtojmë në një më të thellë. Vazhdojmë tani që mbrenda të shtojmë pak vaj. Vaj gjithmonë do ndihmon që pogaçet na mbisin më të buta dhe unë në këtë recetë po përdor vaj ulliri, po mund lirishet përdorni edhe vaj të thjeshtë. Në total përshtoj 2 lugë gjelle vaj. Disa nga ju preferojnë që t'i gatuajnë pogaçet në mënyrën ashtu më të vjetër si që shgatuar vetëm me soda bikarbona. Por ju sugjeroj që ta provoni edhe këto lloj pogaçe, pasi të gjitha ata që e kanë provuar kanë mbetur të kënaqur nga shija. Vazhdojmë që mbrenda të brumit të shtojmë vetëm 1 kuqe të vezës. Pra në gjitha pogaqe, duhet që të kemi soda bikarbona, ajo dhe aje pëshien, aromën, edhe më të mirë. Dhe në total për këtë masa që unë përdor, do shtoj kështu gjysëm luge kafeje, pra jo tërsisht të plot me soda bikarbona. Në këto lloj pogaqe, gjithashtu do shtojmë edhe moja buke. Unë do përdor moja buke pluhur dhe vetëm një lukë qaj. Kjo do e bëj pogaqen edhe më të butë. Përzijem edhe njëherë. Tani kam bitur vetëm që ta shtoj miellin dhe si që them gjithmonë në çdo video ku përgatis prumre, duhet që të kemi kujdes me miellin, pasi mielli gjithmonë ndryshon, varet nga lloji i miellit që po përdorim, varet nga masia e vezës që kemi shtuar brenda, por dikon preferësisht 600 gram deri në 700 gram do mjaftojnë miell për këtë masë. Shtojmë edhe një lugë gjysë çaj kryp. Dhe vazhdojmë tani me dorë, duke formuar një brumë të mirë dhe të butë dhe duke e ngjeshur dal nga dal. Brumi tani është gati, e kam ngjeshur mirë dhe brumi për pogaçe duhet të jetë pak më i fortë se sa kur përgatisim bukë dhe të ngjeshet për disa minuta. Duhet që ta lëm brumin që të pushoj dikon 15 minuta për para se të vazhdojmë dhe ta punojmë. Dhe tani pas 15 minutave vazhdojmë që të punojmë brumin e pogaçeve. Brumin vazhdojmë me ngjeshim edhe një herë dhe poshtë në masën e punës kam shtruar edhe mia. Dhe tani varet nga ju se sa i doni që t'i bëni të mëlloja. Po dashët, mund t'a bëni një pogaçe të madhe, mund t'i bëni dy ose t'i bëni katër, siç po bëj unë në këtë rast, katër pogaçe pak më të vogla. Vazhdojmë që t'i ngjeshim edhe një herë me nga pak miell. Në tani kolaçet e pregatitur nuk kanë nevojë fare që të pushojnë, direkt e marim kolaçin e parë që e kemi qilë. Dhe vazhdojmë që ta qilim tani edhe pak. Tani mund të shkupit dhe shtypim edhe pak lehtë. Kujdes, mos t'i bëni shumë të hulla. Për para se të vazhdojmë që t'i pjekim pogaçet, do i lëmë që t'pushojnë kështu edhe për 5 minuta tjera, por do i mbulojmë të mbi në një peqit të pastër kuzhine. Dhe tani pas 5 minutave, pogaçet janë të gatshme për t'i futur në pjekje, por para se t'i pjekim, do vazhdojmë që t'i prejmë dhe t'i bëjmë disa vija. Me anë të një thike të sprekt, do bëjmë kështu vija. Për para se t'i fusim në furë për pjekja, unë preferoj që pogaçet t'i lyej me të kuqen e vezës, kështu mori një ngjyrë shumë më të bukur dhe një aromë shumë më të këndshme. Dhe pogaçet tani janë të gatshme për t'i futur në furë dhe për t'i pjekur. Fura është e nxehtë në 200 gradë, nuk duhet që t'i pjekim shumë shpejt, dhe do i pjekim ashtu dikun për 15 minuta, pasi janë të hulla, të piqen shpejt.